78 vjetori i vdekjes së poetit të njohur Ndremjeda është përkujtuar në një aktivitet veçantë me pjesëmarrjen e gjitha trevave shqiptare. Organizatorët e kanë kthyer atë në një takim bar-kombëtar folklorik, pjesëmarrjen e grupeve nga Kosova, Shqipëria dhe Mali i Zi. Kryetari i Bashkisë Vaudejës, Zef Hila, tha se ky kremtim merr vlera të veçantë. Në këtë përfitor vlen të theksohet puna e çmuar që ka bërë dhe po bën në mënyrë të veçantë Domnika. Për tjetërsimin e këtij vendi, ku në vite më radh shërbeu dhe kontribuoi Dom Ndremjeta. Tashmë janë bërë realitet vendosja e shtatorës së Dom Ndremjetës, rikonstruksioni i plot i kishës, si dhe rikonstruksioni i shtëpisë së mjetës. Ky projekt është modeli i bashkëpunimit të arqipelagjisë Famullisë dhe bashkisë të Vaudejës, si dhe gjithë donatorve dhe kontribuzve që kanë kontribuar për tjetërsimin e kësaj zone. Arqipeshvi i Diocezës Shkodër-Pult, njëherë është edhe kryetari i Konferencës i Peshvinore të Shqipërisë, Monsinjor Angelo Masafra, lartësoi figurën e mjedës, por edhe aktivitetin folklorik të mbajtur në kukël. Këtë uroj që dhe nëse me vap, faqë se jemi së bashku, tregone që e duam Zotin, e duam Mosikën, se Mosika na bashkon vërtet me Zotin, e duam mjedisin, gjithka shërbenë për të qenë më të lumë, të rëdenë se kemë problemet duke qenë së bashku, me Zotin edhe e pakë mësi, ne kemi në Shqipë, në Itali, në Jukë kemi një shpreje, kanta këti pasa, do më thënë, nëse je mërzitur, këndo, së të të kalohi mërzitur, se kënga në ndimon që të jemi më të lumë, të rëkëtë. Nga nga tjetër, famojtari i kishës së kuklit Domniku Gjini, u shpreh se ky është edicioni i 5 i këtij festivali. Pra, kjo ditë sotshme është vazhdimësia e atyre aktiviteteve që janë zhvilluar këtu që plot 5 vite. Dhe ky vit mund të quhet jubilar, për arsye se gjatë 5 viteve janë zhvilluar aktivitete të kësaj natyre me një gusht kur përkujtohet dita e vdekjes së poetit Mjeta dhe gjithashtu kemi zhvilluar dhe me rastin edhe të datlindjes së poetit Mjeta. Kompleksi në fshatin Kukël përbëhet nga dy objekte të lidhura me njëri tjetrin, kisha dhe qela. Të dy objektet janë projektuar dhe realizuar nga Dom Ndremjeta, i cili ka qëndruar dhe shërbyer aty për një periudhë 30 vjeçare. Në shkurt të vitit 2012, Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve asaj kohe e shpalli kompleksin Monument Kulture, ndërkohë që kjo vepër tashmë është rikonstruktuar plotësisht.